Kujtesinjet fitoi 1-0 në transfertën me Makedonia Gjorgj Petrov, në duelin e parëzyrë të artë të vitit 2024, duke mundësuar trajnerit Jeton Beqiri debutim të suksesshëm në rikthimin e tij në bankinën e Shkëndis. Një gol i Totres nga penaltia në minutën e 29 rezultoi vendimtari për triumfin e 11 sezonal. Me mungesa si Adili dhe Dita, trajneri Beqiri, si partneri Cakës, në mbrojtje i dha mundësi nga fillimi të debutoj në një ndeshje zyrtare të 18-vjeçarit Anes Meliqi, ndërsa debutoj si startues dhe mbrojtësi i gjatë Kocev. Në një teren të papërshtatshëm për loj, Shkëndia u vendose kujdesshme pa agresivitetin e zakonshëm nga ndeshjet kontrolluese, mirë po me kontrol të plot të lojës në fush. Ndërtimi graduali lojës solli efekt në minutën e 29, kur Totre fiton penalti pas duelit me Stojlovin, ndërsa kapiteni ishte i sakt nga pika e vardh duke shënuar për 1-0. Paraprakisht Velkovski i kishte tentim për Vendasit, mirë po pashqetësuar seriozisht Teleskin. Në pjesën e dytë Vendasit provuan të vendosen më lart në kërkim të barazimit, por Shkëndia menaxhonte gjërat pa u rrezikuar në asnjë moment. Në fund goli i Totres mjaftoi për 3 pikë. Trajneri Jeton Beqiri ka vlerësuar qasjen e futbollistëve dhe menaxhimin për të fituar ndeshjen. Ishte jashtëzakonisht shumë ndranë të luhet në këto kushte sot futbolli dhe këto kushte i përmendi vetëm pasi që fituam, sikur të kishim rezultat tjetër, domethënë nuk do merja, nuk do kaloja në Libi, por e kam shumë problematike dhe shumë të rëndë, domethënë flas për futboll cilësor në një fushë ku nuk i plotëson as standardet minimale për futboll elitar, domethënë për futboll ligës parë Maqedonisë. Por megjithatë, un do e komentoja ndeshjen si ndeshje e dominuar nga ne, patëm disa probleme kryesisht në goditje standardet kundërshtarit, për shkak se edhe mundësia që të rrezikosh këtu më shumë është në goditje standarde. Avancuam me penaltin gjatë pjesës parë, pastaj menaxhuam avancimin, patëm edhe 2-3 raste të mira shumë pjesën e ditë ku duheshte të mbyllim ndeshjen, nuk u realizuan, por në kënaqë situata që fundin e ndeshjes, domethënë asnjë moment nuk rrezikuam për të barazuar rezultatin. Përgjithsi, unë edhe në intervistën para ndeshjes të dhash, ndeshjet e para janë shumë të rënda dhe janë shumë problematike, për shkak se asnjë skuadër nuk e ka formën maksimale. Doja të veçoj vetëm fitoren, do t'i uroj, domethënë, futbollistët për angazhimin, luftuan, kurse sa i përket cilësisë futbollit nuk mund të flas për ditën. Pas ndeshjeve të djeshme, Shkupi merr kryesimin e kampionatit, pasi Struga Trimlum humbi 2 pikë kundër Rabotniçkit. Struga me 40 pikë është në vendin e dytë, kurse në vendin e tretë rënditet Shkëndia me 38 pikë.